Kryedemokrati Lulzim Basha ka inspektuar një ditë më parë situatën e përmbytjeve në Shkodër. Ai teksa vizitoi banorët e përmbytur në zonën e Nën Shkodrës si bën apel të fortë qeverisë dhe kryeministit Rama të shpallë gjendjen e emergjencës. Sipas kreut të PD-s, mos shpallja gjendjes emergjencës është pa përgjegjshmëri dhe kriminale. Nuk e ka përmend kush emrin e Trushit, fshatit Trush, sa është përmbyt ky vend. A ju kanë sjellu? Asuja, asizan. Nuk e kanë problem, nuk e kanë problem. Vetëm bashkia ka përmend Trushin, njësia Berdic, Trush. Tjetër kush, prisë, a sa përmend as i fije fshatit Trush. A që vijë se përmenda e mitrushit për i kujtjeta? Sa të është kërmisin të gjende është? Kërmisin mojë. Ja më është nuk e të nuk e të nuk e popa të hotë shpallë i emergjentin mojë. Ja ma, se të zdijet gjakë kësha kërmisin. Por ja ma, të zdijet gjakë kësha kërmisin. Ja ishë jashtë, ja ishë i në kam jutë mërën. A i kërmi... Nes kjo, absolutisht ka gjenë, i njëri që nuk vjenë. Me po, si si e zhenja poplit vetë në këtë vend, për mu nuk vjenë. Nuk ka shkërgush. Një situatë të tillë, kreu i Partisë Demokratike Basha e ka publikuar edhe në rrjetet sociale, ku ka deklaruar se kjo është një papërgjegjshmëri e kësaj qeverie, ndërkohë që i bën apel qeverisë që të ndërhyjë sa më parë në ndihmë të banorëve të Shkodrës.